Kako, kapre se onaj brat, to je kapa, no. Ja ne znam ja di ga je. Gdje ko je? Ja tatu! Ja tatu! Hop! Ara, bem fotografia. Pik me rkavën ti. Pak ti moni po të me... E, ble puntore! Hop, hop! Lëshoj mija! Njerë ty mëne para tjo, hop, hop! Lëshoj mi, shoj! Djek naftën ato që kanë rjetë. Më let nga xhipi engjë. Bye.
karin. E ka zgjera shkera dhe. E rom karin atë. Ua. Ua. E, gjerë, të filmo. E, gjerë. Nga vedja jote? Kjeldi bëjmë mbrapa. Prikte. Drejto. Drejto që ka ty. Aq. Edhe stari kalon, edhe stari kalon. Dale. Leo, mba që ka shëqet bëjmë që këta të tumin që. Hapo që këta ku. Hapo o taku, hapo që këta. Ja, na vaj, da, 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 da
Mere qet. Goma poshtë? Jo, le ta ngjisi gomën këtu ai. Lart goma, di këtu. Oh. Ati edhe di këtu lart. Të vi që andej me të prerje këti. Po, të vi këtu te mua goma. Ec, kreme, i grej një të i lulli i këtë. Kime gomë në dhe të palë të të. Ec, pa, ec, kime këtu gomë. Jo,